Pare se të filloj me videon, do uftoj e të abonohesht në kanalin ton të thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Receta e gjyshes Ja Jasit i ishni kalot dhe plasaritjen nga këmbët brenda një natët të vetme. Themrat e plasaritura ose këmbët e qara janë një shenjë e kujdesit të pa duhur të tyre. Këmbët e plasaritura mund të shkaktohen nga mungesa e lagështirës gjëndje mjekësore dhe mbi ekspozimi, por njështë dhe që vuajnë nga diabeti dhe këmë të atletit janë më të prirur në tyre. Nëse keni themra dërqara është e lehte të kuptohet se përse e egziston kësh por shumë pak persona e di nëse zgjedja për këtë problem zakonisht dhe gjendet në shtëpinë në tuaj. Themra dhe qara mund të regulohen ose të shërohen edhe me më mënyra naturale me ndihmën e përbërstve të thjeshtë. Kujdes e si pastroni. Shmang një zhytje në këmve në ujë ose pastrim me ujë shumë të nëzhehtë, sepse kjo i shkakton tharjen e tyre, në vënd të kësaj i pastroni me ujë të vakët. Disa terapisë rekomandojnë edhe përdorimin e shëqerit si eksofilan natural për këmët e thata të plasaritura dhe për te i qërqafe, lëkurën e thatë. Përdor një aloe vera Substanca që përngjan me gjelin nga gjithet aloe verës është lagështues i mahni qëm dhe shëron dhe zbut themra tuajat vetëm vendos në një gjethet të kësa bime të mahniqme në zonën e prekur dhe dhimbja do të lirohet, si dhe themrat do të trajtohen më lehtë. Tre filxan qaj me qumësht dhe tre luk gjethet me sot buke. Për këtë trajtim duhet të përdur një qumështin e ngrohtë, kujdes me temperaturën e ti pasi nuk duhet të djegë këmbët. Shto një qumështin e një legjen të vogël dhe i mbani këmbët për 10 minuta, idhë një pak minuta edhe përbërsi në sotës e bukës dhe i mbani këmbët për sërinë të. Me ndihme në një furqe dhe mbush fërkoni themra dhe i sa të mbulohen plotës i shputa dhe i imbani në qese për 30 minuta. Në fund i lani me ujtë vakët. Ju trajtim dojtë të përdore për dy javë me rral dhe i sa të vjerë në re, ndryshimet e para pozitive në këmbëtuaja. Dhe kështu do të keni shumë përfitime të dukshme edhe në shëndetin e themrave tuaja. Nëse vuani nga themrat e plasaritura, Nëse lëkura e këmve tuaja është shumë e thadë, këto janë të gjitha simptomat të zakonçme të themrave të qara. Për fatë të kejtë shumit sa një është nga kjo problem. Arsue për këtë është sepse, ndryshën nga shdo pjesë e trupit, lëkura dhe këmve tuaja ka në më pak ose as pak gjëndra vajore. Në vënd të kësaj gjëndrat e djersës janë në burimi vetë të mila gështisë. Ndo njerë të gjëndra djersën nuk janë të mjeftueshme për të mbajtur këmbët si duhet. Prandaj mund të përdorni edhe trajtimet të ndryshme shtëpjake si që është banane dhe avokado. Merë një pak banane dhe aplikoni në pjesën e qartë të themrave. E bani për 10 minuta, kështu më i lani këmbët. Mund të kryoni gjithashtu një maskë për këmbët në shtëpi duke përdojnë banane dhe avokado. Merë një banane dhe një gjusëm avokado dhe i përzjeni bashkë. Aplikoni përzjerin kremoze të themrat duke që nësë avokado është e pasur me një sërvajrash, vitaminash dhe yndyrash të rëndësishme, përzjerja mësi për më do ju ndihmoj të trajtoni edhe themra dhe qara. Vazelin dhe lëngë limoni Lani dhe thani themrat, sa po të keni të pastruar të gjithë papastërtit, i bani këmbët në të ngrohtë për 20 minuta, i shplani dhe i thani. Përzjeni pak vazelin dhe lëngë limoni, aplikoni nga dalë të përzjeri në themra dhe në pjesët e qara të këmbëve, dhe i rësa jo të përthithet plotësisht. Aplikoni për para se si të flini dhe mbani veshur një palë qorabe të leshta, duke që nëse këtë të fundin dikmoj në ruajtjen në nëzitësi së trupit dhe kështu rritet efekti i përzjerjes. Soda e bukës Merë në tre lukë gjedhe sot buke 4 dhe në 5 litër ujë, pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Filoni duke e përzjerë sodën e bukës me ujë të dzehte dhe fut një këmë në ujë për 10 dhe, dhe në 15 minuta. Kur këmë bët zbutur mirë pastroni ato me uj të dzehte, i linë të thaj dhe i lyoni me krem ose me vazelin. Koa me e mirë për të bërë këtë është për para se si të flinë dhe të apërzjeni mirë, për të apërsëritu këtë trajtim disa erë një javë dhe i rësa të keni rezultate pozitive. Qarje dhe themrave në kë mund t'jen pasoj e faktorve të ndryshë. Mjekët argumentojnë nëse njësë regjë zdiqër shëndecore mund të qëndrojnë në pas këti problemi, si që janë ndryshime në gjëndrën e tiroides, adzititetit të për në gjakë, por ka dhe disa metoda naturale që apinë zidhje këtë i shqecimi. Qumësht me sot buke Përdo një 2 ose 3 gota qumësht dhe shtoni pak sot buke. Ini të themra dhe masajon lehtë, lehte, pastaj e pastroni ato me një peshir. Mjalt me vaj kokosi Përzjeni 2 lukë mjalt me 2 lukë vaj kokosi, mund të shtoni disa pika vaj esencial livando. E aplikoni përzjerjen të këmbë dhe mbani gjithë gjithë natës. E bëni këtë metodë për disa ditë me rral, dhe i sa të arini e rezultatet të mira, dhe mund të aplikoni dy herë në ja. Mjalt me vaj u liri Do ju duhet një filxan me mjalt, dy luk vaj u liri të nëzhehtë dhe një luk idhni, të idhni dhe i sa të mbuloni këmbët. Më pas shtoni mjalt dhe vaj u liri. Një bani këmbët në të dhe bëni masaj për 20 minuta. Mjë dhe orizit. Mjeli i orizit me disa lugë me mjalë dhe uthull modhe mund të aplikohet si një pastë në këmbë të Nëse qarjet janë shumë të the dhe ashto një një lugë gjë dhe vaj u dhiri. I zhjyp një këmbë në ujtë nëzhehte për 20 minuta dhe i masajoni budësisht më pas me këtë pastë. të. Në bashkim u thullu në mollës mund të ofroj shumë përfitime për këmbë të Këto dy produkte ju ndihmojnë të pastroni këmbë të Idhë një listerinë dhe u thullmo dhe në një legendë dhe imba një këmbët për disa minuta. Më pas si që ato me ujtë pasrë dhe dhe të shikoni ndryshime për të mrekullueshme. Mjalt, mjellë, orizi dhe Uthull Me Mjellin e orizit, mjaltin dhe u thullën një masë të përbashkët më pas me përbërsit e lueni këmbët tuaja. E mbani në këmbë për rreth 10 minuta, i shplani këmbë dhe dhe të ndiheni ndryshimet e para. E përsëris këtë procedur për 2 ose 3 erë në ditë, Për 3 dhe ju në katër javë me ra. Banane Merë një dy banane të pjekura mirë i përzjeni me pak pas të dëmbërsh dhe, dhe i lueni këmbët. I mbani për 20 minuta dhe i shplani me ujtë të botëshëm. Mjalti Edhe mjalti ashtu dësit për bërësit dhe tjerë ka veti shëruese për them ratuaja. Sygjeroj si të merë një pak mjaltë të, të lueni këmbët dhe, dhe të të shikoni rezultate pozitive në këmbëtuaja. Vaj vegetal Si fillimi, thani këmë duke për një peshirë, pas ta lue një dorën me pak vaj vegetal dhe e lini për pak minuta. Eshtë plani me pak uj dhe do të shikoni ndryshime rënjësore në themra tuaja. Soda e bukës është një tjetër të trajtim ideal për themra dhe plasaritura. Ju jo mund të aplikoni pastën e sodës së bukës në këmëve tuaja dhe tambanjat për të pak të një qërë e kore. Kështu do të arini të keni rezultate pozitive në cilësin e themrave tuaja të k dhe mbi të gjitha do ta keni më të lehtë trajtimin e tyre. Duke ditur se soda e bukës ofron përbërës të mahnitëshëm për shëndetin e themrave, zhjeja me mirë që do t'i ishte ishte aplikimin sa i një trajqëm, sa herë që të keni nevoj. Jo mund të përdojnë i gjithashtu gjelin alo vera. Nuk ishte se si të ndodhë të ndryshe, bima magjike do ju ndihmoj edhe në këtë rast. Merë një gjelin alo verës dhe lueni këmbëtuaja me këtë përbërje. Gjithashtu ajo do tjetë një përbërje efektive në gjëndjen tuaj të këmve dhe do të sjellë rezultate pozitive në aspektin e tyre. Vazelin dhe lëngë limoni është një tjetër përbërje efektive që do ju ndihmoj në pastrimin e këmve dhe në fuqezimin e tyre. Vazelina gjithashtu ju ndihmoj në këtë rast. Merni pak krem dhe e lueni e përzjeni me limon dhe lueni themra të uaj. E lini për 10 minuta dhe më pas i thani dhe i lani këmbët. Vazelina me lënk limoni do t'ju ofroj një mbështetje rënjësore për këmë të të plasaritura dhe evitimin e papastërtive dhe tyre. Gjithashtu edhe përdorimi i kripës ka efekte speciale në shëndetin e këmëve të Sigurisht që edhe kripa do ju ndihmoj në trajtimin e këti problemi. Sugjerojë të merë një pak krip, ta idhni në legjen me uj. Ti fut një këmë të pak të naty dhe ti mbani për 10 minuta. I nëzirë një më pas dhe i fshini me një peshirë. Në pak minuta, themrat të uaj e do t'jen të pastra për sëri dhe lark nga qarje. Kështu do të arine të keni rezultate pozitive për themrat të atë cilat ka një nevojë specifike, sidomos në ditët e tyre më të vështira. Pra ndaj mos nguroni t'i përdorni këto drejtime si pas nevojës për t'ari të rezultate mahnitëse gjatë verës. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë. Të mos zëvëndësoj në këshilën nga mjeku i uaj ose ofruesi i kujdesit shëndetsorë dhe nuk ka në përqëllim që të mbulloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakjen dërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndedin tuaj. Pasit aty gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miq të tuk.